de har sagt til meg, da du var i Brann. Liksom, dy futbollistët që mbrojnë ngjyrat e Norvegjis, Valon Berisha dhe Ardian Gashi, të cilët pritet të zbresin në fush në 7 qershor kundër Shqipërisë, janë këto ditë në qendër të vëmendjes së medias vendase. Të intervistuar nga kanali norvegjez TV2, futbollistët me rrin shqiptare kanë deklaruar se janë të bindur se nuk do të mirëpriten në Kemal Stafa. Unë u quajta tradhtar në takimin e fundit nga tifozët shqiptar, një gjë që më preokupoi shumë. Por unë jam profesionist dhe nuk do të mendohem dyherë nëse do të kem rast për të shënuar. Unë luaj për Norvegjinë. Nga ana tjetër, Ardian Gashi ka deklaruar se do të ndihet keq kur të luaj përballë vendit nga ka origjinën. Të dhemb shumë, por si një futbolist profesionist, kur vesh fanelën e kombëtarës së Norvegjisë, ndjen një lloj krenarie. Ardian Gashi, i cili luan për suedezët e Helsingborg, rithehet pas shumë kohësh me kombëtaren, ndërsa nuk ishte i pranishëm në sfidën e Oslos. Ndërkohë 20-vjeçari Valon Berisha i Salzburg numëron 9 grumbullime me kombëtaren dhe cilësohet si një talent në futbollin norvegjez.